nderuam shikues, përshëndetje. Jemi aktivisht përfshirë në prodhimin e produkteve televizive, natyrisht duke e kultivuar pluralizmin e pikpamjeve këtu në kosovallive.net, në të gjitha platformat e transmitimit sot që i mundëson teknologjia. Kam të ftuar kolegun zotri Fatmir Shehollin. Koleg, nuk e di, po, po, gazetar. Am të jem koleg, Fatmir? Po, jena se kena dy produkte të njëjtan këtu në kosovallive.net. E sot qa, a doj mu pajtu, a mu së pajtu? Bëm varët për pytje e tu, e. Fatmir, shpesher jep lajme që në fund mëtojnë të takin saksin. Veriu i Kosovës sot e problemi jashtëzakonshëm. Kemi një situatë atje ku katër kryetarët në mënyrë se tjetër janë jo legjitim, kemi një plan për deeskalim dhe me gjasë një shtekdalje të shpejtë ende e paqartë ligjore se si do të akomodohet kjo zgjidhje me dorëheqje apo me peticion, por kemi shesus është që kemi praktisit policisë edhe nga rekrutët e ri, nga efektivet e ri të policisë. Që fletë kjo për ju? Si u përbalë qeveria jonë me këtë proces? Dhe si po përbalët realisht? Po, Ridvan, kjo gjeneza e problematikës me jo vetëm i polici të Kosovës të nacionalitetit sërb, por edhe me gjykata dhe me prokuror, edhe me administratë që besat komunave, nuk është e panjohur. Tash, mas dhomjes dorëheqjeve të atyre afër 700 policëve, ne e patëm një farë sistemi të regrutimit të disa policëve të rinë sërb të cilët u inkuadruan këtu, dhe ju pa ta thonë që nuk do të shkon shumë largë, që edhe këta policë që i regrutuat e i fut në veri, edhe këta do të japin dorëheqje, sepse është e pamundshme me mbijetue familia e tyne në ato rrethonat që janë kriju në veri. Qysh janë kriju? Serbia në Kosovë i paguën 50.000 rroga për 50.000 sërbë që jetojnë në Kosovë këto. Që shërbejnë administrat? Po, paralele. Paralele zakonshëm, që janë pensionist, mesus? Po, edhe ju dhonë edhe dofar qështë për qështë e sociale, etjera, etjera, por du me thonë që kë 50.000... A i pagun zyrtarisht edhe këta kriminel, të dyshuar... Këm hy edhe këm këqyrë... Për gjithat agravim të pasigurisë që po e bëjnë e veri për këto njësë... Ajo që duhet mu përmendë, në këta 50.000 sërbë të cilët paguhën nga Serbia, derisa është vuqish në, do më honë në pushtet në Serbi, mbi këqyrje, mbi këtë 50.000 kontingent po, do të bëjnë pa tjetër njerëzit të cilët janë në kryet liste sërbe. Këta 50.000 sërbë janë të nënshtruar edhe e kanë për obligim të nënshtruhen nomenklaturës të liste sërbe. Arsyja është që për shambull kur ka pas zgjedhjet ndryshme lokale parlamentare në Kosovë, kur orë puna e votës, edhe lista sërbe interesantë, ka informacionet shumë caktat cilat familje dojnë me Lëviza në knesi dhe vetëvendosja ka qështu. E din sakt kush ka me dhonë votën, kush s'ka me dhonë. Mose bëjt, nuk e dija vlenë në asimetria me vetëvendosja. Jo, loj për bëjt unë asimetrinë se qështu e ka Dejona Mihale që të puni kryen. Edhe lista sërbe e ka ekipin e vetë që bënë këso dhe në shpesh kënë edhe i thëtë te, prej sotit nuk i e punëtorë, nuk e me rogën në Serbi, për shambull. Ka ndodhë, këmë qanë vetë në këto dëshmine për familjet ndryshme sërbe që janë nështru këti. E përjetojnë këtë problem. Po, pra, e kështu ka qanë edhe me këta sërbë të rinë të cilët 10 për i tyre, ka ndonë dërheqje, që ta sërbë që këndo është lepo sa veç Mitrovic dhe Veriut. Do të vazhdoj këtë fluks? Po, absolutisht, po. Këtu nuk o fundi. Cili o fundi në gjukimin të dojnë? Kjo është problem politik. Nuk regulohet me qështje të këtila. 3 vite po bohon që Albin Kurti është kryeministër i Republikës Kosovës me Albin Kurtin nesh. E ti ka pas një 4-5 muaj edhe tashin e 2 vjetë e gjysa, po bohon 3 vjetë. Edhe po bohon 2 vite e sa që Vjosa Osmani është presidente e vendit tonë. 10 komuna me shumit sërbe kur asë njën e asë tjetër nuk i kanë vizituar. Produkt i këti mos komunikimi me sërb lokal është
këto pasoja që po i kemi si shtet sot, edhe na si shoqëni. Ne jemi shpesh në veri edhe në për komuna tjera këtu, Ridvan. Unë e di që kjo nuk është fort populiste kur njeriu flet realitetin në raport me serbët lokale, sepse ata janë nënshtruar Serbisë, por unë kam për obligim pavarësisht që dikush i han të shomet e jo. Ata janë shtetar të Republikës së Kosovës. Këtu pajtohemi. Andaj në këtë raport unë 30-40 mijë që jetojnë në veri janë qytetarë të Republikës së Kosovës. Dhe ne dhe mos komunikimi me ta i kryeministrit, i presidentes, na ka sjell në këtë derezë që i thotë. Pikërisht ka thënë kryeministri se kam komunikuar aktivisht me ta, nuk i ka bërë mediatike në këtë argument. Kur, se të njëjtit mund të ekspozon ndaj asnjë komunë, Ridvan Berisha, asnjë komunë, Albin Kurti nuk e ka vizituar tani e 3 vite. I ka prit në zyrë, ka thënë. I ka prit, unë e di kënë e ka prit. Ata e njerëz shumë të parëndësishëm në influencë të sërbë. Apo do me ti thonë me amna kënë e ka pranua. Që thejke nuk po guxoj me qitë fotografitë, se tani po kam probleme ata. Po. Janë njerëz që sot i kinja 2 këshiltarë të ati kryetarit të komunës Lepo Savicit, ën është Nena Dradosavljevic, jënë do këtë parëndësishëm. Me ta u dalë në të fotografi për cilët dhe këtë po komunikoj me sërbë, jeja, zoti kryeministër, të pëlqeo... Me kë do duhet të komunikoj me kryeministër? Po, në kohë tjetër këtu, është një parti politike përfaqësuar në kuvendin e Kosovës, na pëlqeu neve, na pëlqeu, se edhe mua personalisht forma e veprimit politik listës sërbe nuk më pëlqen. Por ata janë përfaqësues. Ata janë hije Vučićit. E çfarë më botash na? Tash zbon me folit, po ata përfaqësojnë sërbë. Edhe nuk ki strukturë, nuk ki mekanizëm që mundesh me nda ose me bëj diçka. Është e pamundshme kjo. Derisa është kjo nomenklaturë sërbe në Serbi ky pushtet. Pra, duke pasur këtë formë të komunikimit, këtë formë të veprimit, të influencës së listës sërbe përmes Beogradit, Kurti nuk është dashur me ia dhon Vučićit në dorë komplet kështu sërb lokal. Se nuk janë vetëm në veri. Nëse vazhdon kjo formë, trend, po? Nëse katër kryetarët e komunave në veri nuk dhon dorëheqje, jo me këto udhëzimet administrative, nëse nuk dhon dorëheqje, atëherë, ne e shifni me të 26-ën, e keni një kuvend që do të mbati Këshillit Nacional Sërb, ku logatët e Miloševićit do t'jenë krye të politikës Miloševićit, do t'jenë krye të Këshillit Nacional Sërb, që li mohat nga Graçanic, ku vinë edhe këta preftrind të kishave, do të vinë do në atë takim, po e bojmë publike këte, dhe do t'a shifni influencen e këti këshili, pastaj në këto 6 komunat me shumicë, sërbe në jug. Qëllimi thua është për ta bardhur problemin e veriut dhe në pjesën tjetër. Po patjetër. Patjetër për arsye se tash duke parë që Kurti, duke parë sërb po them, se ata vetë sërb nuk ndikojnë, janë ndikuar prej Beogradit në këto rrethona që po krijohen. Nëse tash 6 komunat me shumicë sërbe, siç janë Graçanica, Novo Brdo, Llokoti, Parteshi, Shtërca dhe Rani Lugu, po. Këto janë 6. Tash atje i kemi shumicë absolute, përveç Novo Brd, edhe në Graçanic ka pak, tjera të jenë kështu me shumicë absolute sërbe, edhe ata janë të interesum të jenë pjesë asoj asociacionit komunove me shumicë sërbe. Për me ngrit pazar... Këta thupë bëjnë asociacionin njënëshëm, nga 26 të tutje do ta deklarojnë asociacionin njënëshëm. Jo, fillon aktivitetë që shka fillon veri. Mosë që ditni që nëse kjo puna e 4 kryetarëve të komunave në veri nuk është me dorëheqje, që do të keni probleme me policë sërbë në këto 4, në këto 6 komunat kënena, që edhe ata mujnë me dhonë dorëheqje, edhe gjykatësit, edhe prokurorët. Kjo është politikë të ne nuk po dojmë mi po, a e kemë një padugjyshmëri totale të sërbëve ndaj shtetit Kosovës. Së po du me bo paralele, por kështu në vitet 90-ta shqiptarët ne kemi vepruar me pushtetin sërbë. E kena pas padugjyshmëri totale. Kjo do me thonë, ai të thëtë, okej, bënë të kryetarin e komunës me 2%, që të kryetarin nuk dëgjën, nuk pagun tatime, nuk i kryen obligimet në daj shtetit, delën protesta, delën demonstrata, dë bënë probleme në rrugë, që të vjena të problemet që i kryon shtetit. Pra, nëse ne nuk i kryem detyrat që na e ka thonë Amerika, edhe që përna e dhe dit për dit, edhe bashkimi Europian që përna thëtë na duhet shpejtësi për me majtë zxedhet, kështu po thëtë, atëhere
Zoti Kurti, në shta strategia atina i doket atina që është okej, okay, edhe mundet kështu me mendu. Por Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara Amerikës nuk po mendojnë. Me na kanë thonë Kina edhe Rusia, veproni qështu, e kuptoj, mës me ingue. Por me thonë Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara Amerikës dit për dit, në ngutu, e ngutia e dim pse është, sepse parashijet që funi vitit të regulohet dhe nbyllet qështja e Kosovës në raport me Bashkimin Evropian dhe të fillojnë ndoshtë ato njohjet e mdha të shteteve, të 5 shteteve të Bashkimit Evropian, se edhe vetë Amerika duhet dhe thatë do t'ju ndihmojmë, nëse ju i kryni detyrat e shtëpis, ne do t'ju ndihmojmë në tardhmen për njohje të reja. Ka kështu? Sheholli, ta zëm në rasin e veriut, atje ka prezencë të policisë së shtetit të Kosovës. Shteti mund ta konsumoj një herë, 2, 3 kërkesën për rekrutim, por nuk mund gjynjëzohet përpall një procesi të ingranum për ta shantazhuar shtetin, apo? Pajtona Ridvan për këtë konstatimin tënë, po... Nuk është konstatim patriotik, as emotiv, ose empatik. Jo, është real, e kuptoj. Por ne nuk mundemi... Ne lavranojmë logjikën e dorëzimit, sepse Kosova nuk është dëshmu që i shtyp pakicën. Na, për dëshmu dorëzue, po? Duhet me arrit marveshje politike. Këto nuk jenë në veri, nuk regulohet me qështje ullëzime administrative. Ma në mangë të, nuk ka teori që ke qështje të regulohet kështu. Se me konë ka që letë, që me ullëzime administrative, kjo punë më t'i shkryje. Më s'kishun pas nevojë hisë marrë diktu. Atje na kena problem me një popullatë të tërë. Nuk ka... Ka homogenitet, po. Do më honë edhe do iniciativat qytetare, që në konë kundre listë sërbe, besa jenë homogenu, jenë një vend, në një mendim, absolutisht. Kjo problem i malë. Kjo problem zhjithë vetë me marveshë politikë. A zhjithë Albin Kurti këtë problem si pas jush? Nësë është interesuar për të mirën e shtetit Kosovës dhe këte që ja thatë ju, që mësë me posë nevojë na me të hyjë edhe derin luft me sërb lokal atje, do të mi krye. Po thunë luft me sërb lokal? Po, se peqën luft? Po, nëse me zërë të dëshëron me a imponue policin dikuna, edhe me a imponue një qështje për cilin ata nuk po pajtohen, atë nuk jetë kur gjithë tjetër, pos një konflikt i cili mundet me fillu shumë letë. Po këto për të atë Bashkimi Evropian, Ridvan, ditë për ditë. Se do mon ka eskaluar situata, tash po thonë deeskalim. Deeskalimi nuk jem ka e shohëm, unë nuk po e shoh. Dy kryetarët për BDK-s janë deklaruar marrëveshje politike. Që më mirë për ta do të ishte opcioni i dorëheqjes, sesa opcioni i një lloj peticioni atje. Nuk e pranojnë sërbë. Dy kryetarët e vendosjes ata ndryshe mendojnë. Ata ndryshe mendojnë. Po nuk e di pse mendojnë ndryshe kur me 2-3% kanë ardhur aty. Nuk mundet më mojt. Dëgjoj. A të flasëm të rrim, shtrem të flasëm drejt. Ju kujtohet kur në Kaçanek, për shembull, asë një sërbë s'ka qanë, o konë kryetor, s'ka pasin, konë këtë sërbë krejt, o konë kryetor sërbë. Por ju e dini që ka ndodhë. Nuk dorohet këtë qështje. A kuptoni, nuk mund është tinë Skenderaj me thonë tash, jenë nja 300 sërbë atje jetojnë në do fshatra, e mi qitë kryetor të komunës, kjo është e palogjikshme. Nuk mund është tu, atë daj vjen problemi asaj konfliktit për cilin po flasun. Sërbët jënë të armatosër, këto e din të gjithë organet të sigurisë Kosovës e dini, që kanë armë, e pa tabu publike, para se me dole ajo deputetja e Britanisë madhe, që duhel për në kisha. Unë 6 muaj më herët e komandë që kishat jënë duke... Rezervatet të... Aty për shkojnë armët. Po. Për arsysi se këmë qenë vetë, kështu me një grup njerëzve të veriut që... Situata dhe mund të agravoj dhe në konflikt? Mund, absolutisht, po, për arsye se arma për çka mohët. Pastaj, sërbet lokal po din me i shfrydzu shumë mirë dhe këtu arrestimet që na i arrestojmë, i mojmë ka 7-8 dit, e lëqojmë. E ke po? Po nuk është faj kurtit të është, gjykata kam ka faj. Jo, prit. Ministri punëve të branshme, kur arrestohet dikush, dele dhe thete arrestum kriminelin terrorist në Ekipov. Po shgabim, nuk është në protokollet e ti kjo. Kryministri i vendit e ka thonë me emën edhe mbi emën, njeriun, Nena Dradomirovic, që është kriminel, e ka lexue në parlament, i njejti, është ka qenë ushtar i ushtrisë Serbisë,
i veshën në uniform, edhe ka bo drejtor. Drejtor të drejtoratit, nuk e di cilët të Leposavec. Po qysh është e mundshme kryeministri me e lexuar në kriminal dhe i përket këtyn organizatave terroriste, e të nesër po bëhet drejtori drejtoratit. Kjo është e shifni diku. E kapin e çojnë. Ka vizion leximin tuaj Kurti për ta mbyllur marrveshën Kosovë-Serbi. Kurti dëshiron që serbët në Kosovë të shfrytëzojnë në këtë kapacitet që për vazhdimisht ta marrin këtë unë besoj që kjo çështje edhe vota i bjen. Me majt kështu këtë konfliktin me sërb, konflikt ngrirë. Këta e bën me pikë të qëllime, dhe kështu në që ka bën. I del një aferë, e rezë dhe që ka në Mitrovic. I del afera dytë, i am shel do organizata, atje, që po di në do kompani, MTS e qësi. I del afera e tretë, një parking atje në veri mas komune, dojnë me e mi hjek për e tërë. Se me nëndën që skandalet e brendshme, po të nëton të imbëtoj me veprime, nëse mund të them që mund të cilën ati populizm dhe vota. Po se gjdo shqiptar, kështu tash, unë edhe ti, mos mundet me mbind Kurti, se kom ledzua pak, po mundet me mbind do njerës të cilët nuk shohen, po ti shtetë për të mirët Kosovës, do ti bashkan gjitë shë edhe në Kurtit. Po në këtë rast e ka gabim të madhë. Kusht mund besoj më për të? A të beson kush për të? Për Kurtin? Po. Po i besojnë këta njerëzit që kur thët, une e bona në Mitrovic këta, une këta e bona. E shtinë bërgë një 7 dit, e nëzjerë mas 7 dite. Apo kuptonë, këto e në gjona cilat i hanë këj popull. Për cilën arsye do ta mbështet një të zotin Kurtin? Për cilën e këto? Me të kalëzut drejten edhe me këtë ekipin e Kosova. Do të bëjë qefi, po. Une e kam një fare misioni këtu në Kosovë, dhe më njerë njallë, jë munduve me gjithë, seriosisht po të tëmë për zotin mundu me gjithë suksese dhe deshta mi bo publike të mirat. Besë që nuk mujta me gjithë. Nuk mund me gjithë kërkohë? Po, jë pas po mujbre. Edhe jëmë rritë me Albin Kurti një hymje. E një, apo këtë nuk është e pa mundshme me gjithë diçka të mirë. Nuk që... Që shënjë Albin Kurti në asaj hyrje dhe Albin Kurti e sëtëm? Është dy personalitete këtë tjera. Albin Kurti, para luftet, që këmë luftu, në isha shku mastina. Sët, isha shku, isha në antarësuën, vetë vendosi, me konë Albin Kurti i para viteve 99. Seriozisht po, i dole këna pos. Njeri, jash zakonisht, dhe më honë ka dit me na frimzue, nuk dhe më honë vetëm takimi fizik, po dhe kështu. Këjë mas luftet, burë dhe otë si me konë, një Albin tjetër, unë e i thëmë para dite Ramadan e mas dite Radovan. Edhe nuk mujme për të hisë, po mujme a për të kuhe, qka është ka bënë. Me na shti, me shti ambasadorin Amerikan Hovenier, me na thonë, mardhonit me Kosovë një në përzira. A kuptonë këtë që do më honë kërë? Kosovë është në sankcione, radisht. Bashkimi Evropian me t'i fukët sankcione. Unë, mas këtia, nuk mujme gjithë kur gjithë mirë. Përveç që e kom bo një një postim kër ka folë shumë bu, me njerë kër kom bu kryeminister, edhe në një ambjent kështu të me ndërkomtar pa të folë gjë zakonisht bukur. Edhe vërtetën jeva vehtën krenar që është kryeminister, edhe kom bo postimin për këtë punë. Por është fillimi, me njerë që atën fillim, duke që ka qenë Kurtin e. Edhe tash, shefe, arsimi katastrofë. Të mund, e shefni mërë në qëfar derezin e ka pru librat, thujnë jo këna me rimbursu këtu afera me buk, afera me mil, afera me zejtin, afera me sheqer, afera të ndryshme. Jep dërheqje këshiltarja për komunitetet që është britaneze, nuk është shqiptare. Kallon dërheqje për shkak se ka poqi po vijel. Pa atu u akurdua ndika tjetër jo për që... Jep dërheqje ministri mbrojtjes, jep dërheqje zavens ministria e arsimit, për dhe ku është kallon, bërdynaj, ajo zoja. Qka kjo punë? Edhe duka qënë Popovci. Rifat Latifi, Ministri i Shëndetësisë, pasta i Zoti Popovci. E kuptoni, nuk në regullë diqka. Del Dejona Mihajli edhe thot, kanë biseduë me telefon kë lider me dikon. Po ku për dibre të me ka ka folë? Qysh për din të? Këtu du të me reaguë me një herë për prokuroria. Nuk mund është për me dalë ti me thonë
atje që ka jetë i kryetare komiteteve të vetëvendosur. Kush jetë me folë për këtë punë? Unë me dolë me thonë kësë senësh, dohet me marrëstu e sëtë politikë. Pej kësaj studio, me më qunë burgë, e jo ajo që e ka një petë politikë, partisë, me dolë me thonë ka folë lideri politik me këtë devoltë. Po ku për ditë i që? Ishën hamënësime ato paka shumë. Ani, dhe të kalëzënë prokuroria atje, atje dhe të kalëzënë. Jo, në burgë du të me shkuë, në pëmënojnë prokurori, në gjykatë, me dolë me kalëzënë, ka i dinti këto biseda që për punë, qysh bre Ridvan me... Êshtë një replikë politike paka shumë. Jo, qysh mëjmë i ditu në me ka ke folëti. Qysh, tre gëmë, ke folë me një njërë, qysh mëjmë i ditu në? Me hamënësim më në zhvendonë. Jo, bre me hamënësim, s'ka hamënësim, ajo s'munët me dorë me hamënësim. Se i kur që ka qa se krejtë komplet ajo... Për arsye se ajo, kur thët ka folë me shkëllqim devollin, lideri LDK-s, lideri PDK-s, mu më qënë me mendua që ajo ka... dokumentacione të përgjimeve, kush e ka dhonë asoj ato, ku e din ajo, kush ka folë me kënë, qysh e din ajo, hej, a shëf dhe i në qëfar dhe rejtë, dhe të mësë ja ka dhonë AKI, edhe drejtori AKI-së nëse e ka dhonë ato, ka ajtë dhëtë me shku në burg meherë, s'ka këto asë drejtër, thero qysh duesh, nuk mund është bre këto senë, kush është ajo, ajo është një qytetare që ka morë këtë letë njoftimin tonë. A pjep një pesh ma shumë sësa që duhet zonës Mjali? Se shef e ka zotin Kurti. Po i dho pesh veprës që ka bo. Për këtë vepër, nuk ka vend demokratik civilizuës që nuk i shkuaj e së. Ajo sot ishtë dosh me kënue para prokurorit që ka bo. Me dit, ajo, me këka fu, Lumi Rabdizhiku, e Memli Krasnici, Ramush Haradina, që po dihune, po e boni postimi në burë, burë publikisht. E kam lezuar me... E ke lezue. Ku pe dina e me ka... E kam analizuar. Kjo është të merë, ajo i për këtë. Jo që i përket veç vëzëndosis, i bën politikat e partis lëvizës saj, të cilat shkrihën në qeveri. Mos i kam betur trofeju asaj e tjetër kush në fakt e ka shef zotin Kurti. Ajo dhe të kalëzën para prokurorit, tani kush i ka thonë asaj, kush e ka quë ato përgjimin, se e ka quë se është totalisht jo logike mi ditë unë me këpëfletë me telefon. Qysh me mi ditë unë? Jo, po të përgjoj unë e ty, drej për drejt e pildi i qysh, ja dikush mi ka dhonë. Ashtë e logike edhe përgjimin da i zonës kusare lila e afera që dolu. Aj, së përgjim. Ja, së përgjim. Ato, edhe pse dulej si mi që i tha, unë nuk e këmi në qizue, se kjo e pa ditja, ke qështu? Me këtë Ridvan Muharremin e me gjithë... Qëre qësh mojnë, që ka mojnë me buqë ta qëtu, Ridvan? A i mojnë të qëtu në emision se po flasim në shlirë, mojnë i telefon qëtu me mojtë në gjepë, e tjetërën me ta qitë për para, që kjo me inqizue, e mësë mi ditë heshti që ka mujtë një buqë qëtu për shambë. Nuk e di, me... Ka mujtë me konë... Ande nuk e di, më si ka dohë. Qëra, a është institucion shtetënorë, organet e sigurisë kanë drejtë me përgjue. Kanë drejt mu e se cilë në tyje, tonë me nga përgjuhë, kanë drejt. Edhe mirë është për qështë e sigurisë me bo. Nuk e dim kush e ka bo, por nuk ka përgjimi kësaj forë. Nuk u dalë Mimoza Kusari Lila, edhe me thonë, unë e di me kënë fletë Milan Radojqici. Nuk u dalë me thonë kështu. Apo, edhe pse, para dhe kohë është kur e pa ditë në këto zdi, dulë dikush, apet i vetë vendosë, se sta, Milani Radojqici ka biseda edhe me opozitin, pa ato e e ku për dini jo që i kaj me opozitin? Ku që ka kalëzhu juve? E kuptën? Dhe më honë... është pjesë e betjes politikë këta është në shumë tash. A një, para prokurorisë dhëtë me kalëzhu këto betjes politikë? Thurë, organi akuzës dhëtë mire në këto, prokuroria. Leona Mihajli është dashtë pranë me njëherë, mas ati postimi, mu arrestuë. U dashtë me njëherë, ku e din ajo me kopo fletë lideri partijës opozitare? Në botën demokratikit nuk gudzëndimi përgjue. U përgjuan më gjithë kryeministrat e veneve të bashkimit evropian nga shtetet të bashkuara, u bën plozh aty, u dekonspiruan. Për Amerikë, i shonë. Lidhjet e dyre me Rusinë, me... Dëgjo. I bën plozh, i demaskuan. Mëse, bo këtë krasim të Leona Mihajlit më Amerikë. Mo, po, përse, këtë duhet e tha, ka full Lumiri, ka full këmë... A kupton, hej? A e kupton, edhe ja përmeni, jam në shkëllqim dhe vollit. Po, burë, që ka do me thonë kjo? Ti për dim me konë këmë folë, qësh për dim? Shkëllqime ka finansu me herat vetë vendosin. Po, i ka dorë, Fjorin Krasnici, dhe nga ka pru pore, qështë të theke Fjorini, edhe i besë ati.